Në shumë qytete amerikane, ikja nga tëftotit nuk kupton të kalosh natën në një depo, në një stacion të vjetër autobusi, shkollë ose në një burg të vjetër. Prandaj komunitetet përpiqen të gjejnë më shumë hapësira për të pastrehet në mes të pandemisë së koronavirusit. Mbyllja kafeneve, bibliotekave dhe hapësirave tjera publike kufizojnë mjediset që mundësojnë ngrohje në një ditë të ftohtë. Në qytetet që njihen për dimër të ashpër, siç është Portland në Oregon, të pastrehet po mbahen të sigurt përmes trejmorëve të përkohshme. Është e mrekullueshme, po sjellin shtëpi të vogla për të gjithë, që secili të ketë vend për gjërat e veta. Megjithatë, shumë hezitojnë të futen në strehimore nga frika se mund të infektohen nga virusi, ndërsa ata që qëndrojnë jashtë marrin shërbime të paksuara bamirësie nga mbyllja ose ulja e kapaciteteve për shkak të masave kundër COVID-19. Ne kemi një sistem të fortë strehimi për dimër, një sistem për motë ashpër dhe çdo vit kemi një teori që nuk duam të qëndroj jashtë asnjë njeri që duhet të ndodhet brenda. Është më e vështirë kur nuk mund të shfrytëzosh hapësira të mëdha për strehimin e shumë njerëzve. Kompania Palette me seli në Seattle që krijon shtëpiza mobile thotë se biznesi është duke lulëzuar dhe kërkesa për krijimin e strehimorëve të dimrit është shtuar gjithandej në qytete amerikane. Ndërsa dimri afron, po shohim rritje të kërkesave në qytete dhe qarqe që nxitojnë ofrimin e një zgjidhje të sigurt dhe dinjitoze për banorët e pastre. Në Ithaka të New Yorkut, qendrat e shërbimeve për të pastrehet po përdorin një strategji të ndryshme. Ata po ofrojnë më shumë shërbime për të pastrehet që jetojnë në kampe të jashtme duke përfshirë testet për COVID-19 dhe trajtimet shëndetësore për ata që diagnostikohen me sëmundjen. Jose Ortiz është një burr i pastrehtë që jeton në një tent kampi ku ai kaloi karantinën pasi doli pozitiv për koronavirus. Gjatë kësaj periudhe, ushqimi dhe kujdesi shëndetësor për të varëshin nga ndihmat humanitare. Ata sigurohen që ne marrim trajtimin dhe që kemi çasje në telefona që përmes tyre të caktojmë takime me mjekët. Deb Wilkie, koordinatore për lehtësimin e krizave të pastrehtëve në qendrën Second Wind Courage, shpjegon mënyrën si funksionon kjo metodë. Ulinim gjërat tek porta dhe largoheshim që ata të dilnin dhe t'i merrnin ato. Kishim biseda, por në distancë. Çifti Tjeka Vënoj dhe Chris Foss po bëhen pjesë strehimore së re në Portland. Ata jetuan rrugëve për 3 vite dhe ishin të friksuar se mos infektohen me COVID. Zoti Foss është i mbijetuar i kancerit dhe vuan nga mpiksjet e gjakut në këmbë, dy sëmundje që e fusin atë në listën e personave të rrezikuar nga koronavirusi. Tani ata mund të qëndrojnë në një vend dhe të izoluar, thot zonja Vënoj. Nuk mund ta besoj, ka kaluar kohë gjatë dhe ai gjithmonë më thoshte, mos e humb besimin, por dje më ishte sosur durimi, thot zonja Vënoj, ndërsa zoti Foss shton se nuk është njeri shumë fetar, por që beson se zoti u ndihmoi.